Get ready with me për një dark me Luizin. Zgjodha të marr këtë kostumin tek nëse store. Kam dy opsione, ndoja mos të shkoj me klasikën, por të zgjedh këto sandale. Zgjedhim edhe çantën. Kemi këtë opsionin. Çantës dres, edhe çanta si sandalet. Por me qënë se nuk zgjodha sandalet e zeza, që do të zgjidhja sigurisht të çantë, po zgjedhim çantën e madhe, tani që jam bërë mami, nuk më nxjerr më gjërat këto e vogla. Unë jam gati për darkë, ky është dhe luku im për sonte. Pa prit nëse harrova aksesorët. Me që harrova aksesorët, thashtë të vendosja të varsën e lujt, nuk besoj që do më ndodhë. Tani jam gati.